Yavrum. Sıcağına düştüm yavrum. Sıcağına düştüm yavrum. El aman. Ocağına düştüm yavrum. Kucağına düştüm yavrum. A je lodha Gjeshesh? Lodhë më zi, nicë. S'kisha besu që e vozit likja Gjeshesh me kolicë. S'kisha besu asë miq, po Në perëndim janë kolicat me volan. Këto miq janë rezultati i korrupsionit. Korrupsion prej kryetorit të shtetit e tek tjerët nej tek puctari. Edhe i kum thonë qenit. Ket mi thash, Avdyl, me na i lënë të peshkut. Që mos të më shkopën që ku mi ka kep me pej gobleni qeni. Që, I motherfucker. që pis, Po është zotë një Gjeshesh. Pis. Që sa i kish të këpusa, a? Pasha mi që një kom për këtë janë. Të forta janë këto se produzeqa mi pa t'jap të nërë. Alzheimer ka. Po, ko janë unë në qepa dhe në këtu, e bëlli noti po vjen. se A ish po më do është si luli vëzër. Vesh ti plak. Luli plak, për të këna miq. Apo më ja poshtë një zot se dhe u afru, më mi që të këpuca tua hyptin kolis të bojnë se i noti po më pikatuni. O motherfucker. Që je më të Hajt, vozit? losh, hajt se marrëm. Ti mu vozit mua? Unë e ty, se jo ti mu. Po, po që s'jum lodha Gjeshesh. Unë ti je shumë fit, unë ti në Prishtinë që i qështu. Atë ki pirati tash ti. Po shke bënëm çka duash, miq. A, hajtë se të shprazit e shpia. A me mëshoj, jo, miq, më zvaj kohën. Pak jem lodhë, vëlla, motherfucker. E po tash. Vish, pa Gjeshesh. Shumë mu ka kesh me qa tripin. Qaj njeri që ish dek pi farës të ullinit, a? A, miq. O, zot, be, shumë mu ka kesh. Po she miq. Mos më shti zot gjina. Tu është mi ditë ose ana, po she e gjeli me shpirtat, po kush pojën e gjelit tu ka lënë? Gjithë ai vjen një sebep. Jo fora ullinit, jo ujë të limonit, jo kjo, jo ajo, njeri des. Ama mu kesh këtë tripi se dyqysh njeri me dek pi farës të ullinit, motherfucker, si në filmat Hitchcockit. E po thashtë. A ke pa filmat e Hitchcockit? I kom po, po s'po lën kjo kudra me do farë seriali, po mu këtë kjo bëriku më pëlqen fort. Tu bëhet sjell, detin e të bëhet bjell, mos hero Vesh ke mërë mësusin? Qa është të bo Gjeshesh, po që po drama që vo? Na bunar kena. Gongo. Po sovarja këndën si këtu ne. O, bylbyl, i të rulluem, pa je lodha jo. Jo, fort, jo. Po mësus, rrju po del në kinë. Jo, jo, ti ku punalu ne? Atë ka këthy buka mësusa në i qaja. Jo, më s'ka nevojë. Nuk ka, a? Jo. A je, më falë, mësus, a je të nxjerrë nafta çka? Që i kësi tripave? Qa je të bo mërë këtu në do këta, më? Qka je të bo, mësusa? O më ka zënë të angulja të në kopë ku kërë shpine. Kyli, Po pyli. normal ve për di se kjo është toka e jote. Edhe? Po, më ka parasit nëndër Skënderbeu. Edhe më tha, shko e gropit para shtëpisë sheqes. Ku ke i tripa Braveheartit, mos ke dhezë ndaj sen. Që, Po, që, a thash, Çka? e djeta. Oh, a gjash isha u që, vrova. po, jo, jo, miq, jo, po që Oh my God! Qu, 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 Thesari qu, qu, fshehur. Qo, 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 qo. Qo se kjo është e jajme se në do këta, më ka thonë s'keneri në bërë. Lja Gjeshesh, lja Gjeshesh. Qa është? Oh, kuku, mam. Ka dole, ka dole, ka dole, kujdes. Me kujdes, fiq. Qa është Se është me vlerë. E që ti më ka ta lidhi shumë blok të kallzojnë. Mos e me celc. Oh, i madhi zot. Oh, a gjë çfarë ka Gjeshesh? Ka dole veç pak ik. O, zot shpella e piratëve. Wow, kuku, mam. O, rishke më re. O, zot qyri. Oh my Po mos e God. bërë këse skeneri tash. Cili Skender, Skenderi Cili, qatë cili? ta? Jo, Cili, mor cili? zësh Kastriot Skënderbeu të lek këtu. Lek. Shile dyrt, shojqet, hajde hina mrena mos më nashe kush. Oh my mother. Këtu ka dole. To ta hom atë gjusha, mu, ta hom atë gjusha. A ju thesha? O, gju. Nuk mirë, po është vetë e pas një bo. Bobre. Oh my God, o zot Pandini, o të ta gjyli, me pa e kina gjetë O, Lek. thesarin, si kur ti... Lek, synë se ka mirë për diçka? O, madha, që na nan, që ki kështu? A ke se ka ma? Wow! A je tu pa? Mjekëll e kam pak. Hajt kqyre sa gishta janë? Katër. Sa? Katër. Ua, motherfucker. A se qëllova? Që i bani me kështa që shes? Je, shesha s'më ka bo kurgjë, për shesha tu unë tu ik për shesha se i kom shumë me, me sy qyshe televizorit. A shumë të ra? Po, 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 jo, s'më ra. A vetë këllë vra? Vetë urëzova, më shumë. Çfarë tripa, jo, qyre më çfarë thesari kina gjetë, a ti bërë o zë, çfarë tripa të Indiana Jonesit na i. Kini gjetë dukata? Unë e gjeta. Mësuas. Kitë më rina kom pjesë marës? A të qetë më gjetë? Le be se qi lagji, le, më se, më se, më se përzi. A le të më pak. Qi lagji? A ke dukat është ta? O, zë, se e vjetër është më në këtë. Wow, motherfuck, o zot, kqyre më çfarë letre 300 vjeçare? A është gazetë kjo? Se çka është a gazetë? Wow. Lexo. Jo, ama mu t'i lexoj, ama mu. Si lexoj? Klike e lexon. Po që e kom kryer në fakultetin. E lexoj më një herë si kinus. Hajde, bla, çka është kjo? Oh my god, o zot, dhe ç'ke më çfarë letre kushtuar për ty Gjergj. Oh my god. Katragjyshit, babës katragjyshit tëmë, Gjergjit parit tonë. Po, ha? I dashtun Gjergj, në këtë kuti hekri janë thika e qaforja e Doniks, si dhe do monedha ari që i madhi Skënderbe i pat shtyp për mretninë e tij. Që po thuaj? Po që vdekja nuk i dha kohë me i vnue në përdorim. Ai i ka lanë kujtim popullit vet këto monedha. Në atë kuti është e cekne historia se shqiptarët janë pasardhësat e ilirëve. Ky është një argument që gjithmonë më ka mungue shkencëtarëve për me vërtetue prejardhjen ilire shqiptarëve. Ti ndoshta je tu të vetën veten, sepse bash ty po t'i çoj këto gjana. Por i dashtun Gjergj, tu e pa se Shqipnia është sot e mushur me tradhtarë e me hajdut, Që këto gjana vetëm kishin m'i keqpërdor e m'i shit dikun për pak pare. Nuk gjej çare kun tjetër pos te ti. Tu të njoft ty e familjen tane që gjithmonë keni qenë dyrek i këtij kombi, nuk dyshoj asnjë tro se këto gjana të vlefshme s'kanë me mrri me gjetë sipërfaqen e dheut me një ditë ma të mirë. I dashtun Gjergj. Amanet e kije këtë kuti m'ia lon djalit amanet. E djali yt m'ia lon amanet djalit vet. Derisa një kohë më e mirë të vijë për shqiptarët, e këto sene të vlefshme të mos mujnë me u keqpërdorë. Të lash me shnet, i juaji at Pjetër Merturi. Wow! Lik, kjo çast i madh për familjen tonë. Oh Se e nive djalit, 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 e ti e qaj punit. A çfarë ndjenje o zot kombëtare edhe familja jonë i qysh? Mu qu baba i vorrit. Wow. Gjithë. To i keme më thonë dhe ke sheq, ku me të kallëzu diçka. Sheq, ku me të kallëzu diçka. Po, dha shpirt që është dhanë dorsën të babës këtije, kur s'mujti me më kallëzu. Ku ka dhanë shpirt? Dorsën babës të këtij. Motherfucker, pak sëzë, ha? E, kush e që kjo atë Pjetër Merturi atë që sheq? E, që me qove krejt pi vorreve. Nona e madhe që i thëshim Lukja. Pa të kallëzu që qaj pari unë Gjergji. Po? Me qëtë atë Pjetër Merturin. I kishim pas përzie gjaknat e vllaznue. Edhe kishim pas shkue drejt bashkë në lidhjet Prizrenit. Në shkollën e Prizrenit. Çfarë historie pasëm në familja jonë? Vërtet? O zot sa kombëtar ka kum? Si, a po të pëlqen çfarë bola sa vjet? A po më vjen? A po më vjen? Po të lutna. Pa? Hiqe, se është e nënës Donikë. Kujt? Është e princesës të parë shqiptare, hiqe me jërë. Ka Skënderbeut. Ja, u Skënderbeut, hiqe. S'ku të merr vesh Sevdia ka më kohë. Që që Sevdia? Jo Sevdia, po ngoni mirë. As një fjalë, kërkuj heq. U po. Po më në vesh. Me përbi të u ka këtë punë. O, a që është që shke më si kun Counter Strike për duket. E qa po bojna me të, a po i lujna bile? A i shesim, Qysh? me i shit. A je, a je normal më ti, a je budall më pari, që shitëm vlerat kombëtare, këtu ashiqare ja kalon katragjyshi ton amanet i madhi Gjergji, ti ti, a je tradhtara? Kështu fitu pareve. Ti për një, ej, Mësues, unë e kom menu që jeni parpanori. Po ku shitet kjo, mësues? Shitet jeta e gjoku e krejt, po këto nuk shiten, mësues. Këtu është djalë mas djali, lig, që ku ta që këmija ku të për para. Edhe prej sotit fillon një përgjegjësi e madhe për ty. Pa lëni këto me një herë në me këto nuk janë lojna këto. Beri? O zot, kja më bo famous a gjashtish me një gjest. Kërkuj as një fjalë. Shohi, fakt vizita Gjyli. Oh my god, a ti marrë që... A, ata po dhe? A nuk është i gjaki të? No, është edhe kjo shqiptar. Po tash. O ta o, gjoj, më a ti marrë që kja më bo famous, ki të bo, da ka të marrë vesh. Amanetin nga gjergji. A përmeni mund tjetër? Në dorën, së si. I work every day. For example, in the weekend, you know, it's Sunday, Saturday, I play music and have to work. Edhe, unë di që Skënderbeu ka Here in village, one week before. Yes, of course. I, I, I have been in London 2 years. Really? Yeah, Yes, I am. In Yeah, of London. course, in London, New Abington. Okay, I know that place. I know. And so, uh, this is the place where we found the box. yeah. You know? You can uh, shut here. Yeah, you can shot. This is the place where, where we found the box. And now these guys in white That are one. trying to, To find. to find more things. Oh, okay. Okay. We are very old family. Oh, really? Yeah, of course. We are 70,000 years. That sounds. Yes, of course. Believe me, Albanian people is so old. I'm so surprised for that. You know, Italia, Grecia, every country is Illyria. Yeah, I heard for that. Yeah, and my uncle Shesha is so strong. My uncle Shesha used to find more stuff even before. Okay. Can you show me that stuff? I can show you. Okay. Can we go? Come with me. Okay, Just, we go. just a minute, please. Po të më ju përshëndet kjo Ladiga. Hello, Say hi. guys. Hello. Shumë Ladiga. Can we okay, go? come. Come with me. Come. Po, qaj është kamera, e mus me vazhdu. Po. A, mirë, pra, të ta gjeni, çfarë mund të na thoni për këto gropimet që po ndodhen këtu në oborin e juaj? Për neve është një ditë shumë e lumtur, që është po thotë Sheqa, se unë jam kanë mrena tu nejt, edhe isha në internet të fol me shoqet mia në Facebook. Edhe tu folën me shoqet mia në Facebook se kena me shku me një kanagjeq. Se unë kur shkoj në kanagjeq, unë e bëj kanagjeqin shyret, se unë kësaj shumë mirë. Edhe tu fol në Facebook me shoqet e mia, kur po kqyri My Music, ja ka nis një këngë mirë. Edhe u çova thash hajt ushtroj pak atë, edhe ja nisa me ushtru me këngën My Music. Edhe tu lëshu muzika, më shkruar një dorë e lehtë dhe më ka prek të mrapa. Tak, kur e kum kthy kryt, qyre Sheqa. Sheqa i qitë qenësit, gëzim. Më ka bo gjyrë, e dashur, edhe më ka puth dy herë. Tha she çka u bo, më do kësi nandra, kë ma ka jep një dhuratë. Tha këto i ki dhuratë për i meje, tha na ka qu, tha Skënderbeu selam. Skënderbeu me grun e vet, Monikën. Donikën, po mënon. Po, tha she çka ka bëhet kështu, ma ka vnu sheqa një qafore të bukur, atë se na gru Skënderbeut Monikës, tha gjyle bojsh me shnet. Tha shi, jo sheq, faleminderit e putha dhe unë e sheqen. Shumë mirë, Unë e shumë putha tri herë, tha. Edhe tha sheq, mos janë këto pasuri pi Skënderbeut, thash në këto du m'ja lon popullit ton. Trashëgim pi popullit, m'ja lon popullit ton kombëtar. Kjo është shumë e sjellshme nga ana juaj. Po, edhe tash i keni ardhur mediat, edhe që pishin edhe këta doktorat këto, janë të lyp hala doktorat. A, Po, ka- se shteti ka shu këta A, po, doktorat, a? po. Edhe na jemi të lumtur si familje. Të tërsen, i kam qef shumë muzikën. Mhm. Prej politikës nuk përzina në shumë politikë, veç Jo. më pëlqen ka një me po Edi Rama më pëlqen. E, po, shumë mirë. Po se Edi Rama di që zhveshet mirë dhe fol bukur. Mhm. Unë nuk e marr vesh çka po thot, veç më pëlqen me një ka të fol, se fol di që është mirë i mirë. Faleminderit shumë, jo, falenderoj shumë të ta gjeni për intervistën e dhënë. Kështu që ne vazhdojmë të marrim ende materiale Mhm. Po, për këto A, a ka mundësi edhe një përshëndetje me bon kamerë? Po, e përshëndes shoqen tem Sevdijen, Sevdije që qështu vallai neve na kanë ardhur do doktora për lypin se na ka çu Skënderbeu do sene me vlerë e na dojna me e lanë shtetit kombëtar. Pamuk. You know Pamuk? Pamuk i lopës. What is this? How to say this one? How to say? Oh, I know, I know. I You know? Failed, yeah. And she's Sheqa Skau. oh, she's so pretty. So Yeah. pretty. Look Yeah. at. Ej, ta e zemër të orë gazetari. So those are things what we gonna talking about. Yes. You know what is this? This is a fener. Fener? Fener, Oda, traditional Albanian, you know? Oh, all the traditional. I know, I know, And I this know. one is light, lamp. Oh, Land for Life. Yeah, of Okay, I course. know, I know. It's so interesting. Look at this. This is the Lidrapen to kill. Oh, to kill what to kill? To kill grun and kalamash, you know? Ah, you mean to cut? Yes, to cut To cut the wheat. the I wheat, know, I know. the I wheat know. and other things. I know. Yeah, it's danger. Yeah. I just yes. This is my. Guten Tag. Hi. Because this is my Ajar Shnech, it's my uncle, it's a very brave man and patriot. Okay, it's honor to meet him. Veç si më mirë se... Wait for a minute, please. Okay. Yes? Ajar Shnech, Qysh e bile? Mirë, po katër më shumë mirë. Po dhe po, tash me mirë. Po të madhe, da thash bes atë vetë me veti, mos me fol. Jo. Ma ke bo shpinë e rambo jetë, ton këtë gazetare, ton këtë... Nothing, hi. Ton të emocione dhe ku pe dino, shkova, Jo, shkova, ne veç kjerë se unë këta i kom thirrë me qëllim që me bëtë madhe, dhe me ditë kitë bota se nuk o këto një barbari më halës në pyetje, po është puna e Skënderbeut, apo kupton, mos shohin çto nervoz tani thonë Po, po po, po, dhe, po, po, bash për çata, bash për çata, të isha që tash e marrin vesh, po merr vesh ata politikuaj ton, edhe vinë pa i marrin këto trap, të shesin edhe blejnë gjypa. Si marrin se nëse shesin Po më nuk kanë ata, zot as kom para vete, Po vete. në Amerikë na gjithë që kanë gjithë ata po që të folë, mos E e ke po si kino, se shanë para mos e gazetarëve. lektorë dhe hallakat e mirë, mos po në mikrofon. Jo, pa. e Po, po, qashtu. I love you, I just Guten Tag, guten Tag. Bye. Hi. Tung. Have a nice day. Thank you. So, any problems here, guys? No, nothing. He was telling me we have pasul for lunch. Pasul! You like pasul? I love pasul. With meat or without meat? With nah. Okay. So, where are we? Fillimisht, dua të them se dëshmorët e herojt e kombit, cilët e ujitën këtë tokë me gjakun e tyne, e që thuhet se nuk vdesin kur, sot u vërtetua në familjen tonë këtu, në fqinësinë tonë, se shpirti i të madhit Skënderbe u shfaq në ëndrrën e mësuesit më rom, me mesazhin që të grobohet këtu në oborrin tim, edhe del pa një pasuni kombëtare. Ai faktikisht Skënderbeu ka qenë dashur marrë në ëndrrën teme. Po unë i kom pas për unë do të lashe, se i kom dëllim të kres, edhe nuk kom mujt me flajt, kështu që ajo shku në ëndër të kojshisë. Më fal, a jeni ju në dijeni se këto gjësende vlejnë miliona euro? Po, pavarësisht sa vlen neve, kjo nuk na po përshtypje hiç. Për neve, pasunia e milionat e dy as janë që ai thesor është n'dur të sigurta, n'dur të familjes tonë, e cila brez mas brezi i ka kontribu këtij veni. Edhe unë i përshëndes shqiptarët anë e kanë botës, kudo që i ka shkjep Zotin e për dy e, edhe ju thom, vllazni gojle mos keni, se ai thesor edhe që janë shpiteme nuk o jemi, po o thesor i kombit, edhe do e ruj më shumë se gjakun, trupin e shpirtin tem. Do me thënë ju nuk keni ndërmend të shitni këto gjësende? Jo, normal që nuk e kem ndërmend, se pak u çudita me pyetjen, po nuk ka lidhje, jo me i shit, po kurrën e kurrës me i shit, edhe jo me bindun që çdo kodër të Kosovës veç pak me i fryje, psh, e lema me gropue, njeri këtu zbulon civilizime e gjonat lashta me vlerë, edhe jo me bindun që çdo në bërë themin, se i kom po në do ëndrra, jam pak me hanë, veç edhe një metër ma thellë me hi edhe gjonat ati të Aleksandrit madh njëri gjonë. Wow, shumë mirë, shumë mirë, po më pëlqen Jo me mirë, këto. veç duhet me adit kimetin kësaj toke, mos me pshty fort në to, edhe letra mos me gjue, edhe mundësisht me vjedh më pak. Faleminderit shumë, faleminderit Po, Agjashneq shumë për intervistën. Se fto, fto, nda që nxehë pak e vlen. Faleminderit, ju Ditën e mirë. faleminderit shumë. Amaneti n'durë sigurta o vllazni llak. Rrnof Shqipnia e madhe. Ishte ky Agjashneq me intervistën e vet, ju falenderoj. Po ki me gjetë me i sen, kallzoni, më thirrni, mos gaboni me prekje me durë t'juja. Po fryshe. Qash. Për mu mas pare, adin edhe për familjen tem është fucking crazy njeri, adin kjo tripi ma i smut, para më ty Skënderbeu me të lanë amanet sene, oh my god, kjo është sene ma fucking crazy që ka ndodhur në familjen tonë, aty kështu kanë Skënderbeu mas pari. Ajo kanë njeri që ka luftuar për demokracinë evropiane, ka pas shpatën 100 kila, që thojnë me shpatina gurin e ka bë tuk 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 dy tri herë që shto edhe ka qa për gjysë. Qaq precize që u kanë. Edhe adin sot me t'i lanë Skënderbeu amanet që të sene për mua është respekt, a? Po. Tu nga jeni mirë? Kis. Shumë mirë. E, a keni mendu ndonjëherë se çka dëshironi të bëni me këto gjësende? A di qysh, mas pari për shembull, momentin që i kina gjetë na, në oborrin ton, edhe amanetin e kena zbulu na thesarin, i kanë marrë edhe politikanët e Kosovës, a shiqare, a din, po dojnë marrë dhe me marrë, a din me shti unë, ka pa ka, tu hi huna, tu hi edhe trupi. Po. Motherfucker. Jo, te na nuk ka ashtu. Këto janë senet familjare tona dhe këto janë trashëgimi e popullit tonë që ka lënë i madhi Skënderbej. Edhe ajo gjashtesh po thotë, edhe politikanët masi janë ardhur me marrë erë, edhe politikanët e Kosovës, edhe Shqipërisë janë same shit. A din janë ashiqare për me ardhë me vjedh votën. Edhe janë hajna, ka për tyne edhe burrat mirë, po motherfucker, jo. Kjo është sen i popullit, populli kena me ba na një muze, edhe me ba, me, me ardhë ata më ka një hapë, kështu, open minded, me ardhë me kqyrë njerëzit kur dojnë, çfarë dush kohe, çfarë dush orari, edhe mi pa çto gjësende që i kena gjetë. Shumë mirë, shumë mirë. E, a keni mendu ju ndonjëherë se çfarë porosi e keni për rininë e Kosovës nga që jeni më i riu në këtë familje? A di qysh? Po. Për rininë e Kosovës respekt, jena rinia ma, ma, ma e mirë dhe ma e shnosh në këtë rajonin. Edhe na si popull shqiptar jena tu u fuqizu shumë Ballkan. Rininë e kena shumë të mirë, por rinia do me punu pak ma shumë si më bë pak pak tapera. Unë fal që po thon, po pak rinia din you know, a që qare s'po dojnë me punu, s'po dojnë me njoh historinë tonë, po harrojnë muzikën tonë me vlera, po harrojnë figurat tonë kombëtare si Ismail Qemali, Isa Boletini, a kupton? E, veç po rrinë ato shmeki tu pi kafe, macchiato të vogla, të maja, të mesme, edhe mamin e vet ja ba, mami la ma xhemperin, mami ku i kom këpucat, fuck you, you know, apo din si zene, Po, unë s'kam qef, na du me kanë shumë patriota. A bën veç një porosi e kam për femnën tem Cocin? Po, po. Coci, Bën. qyre Liki, Qa i ka ndodhë Likit në village? e ka gjetë Liki shpatën e Skënderbeut zemër, bish kjo pak ma e vogël, qyre? Fujt! Fujt! Ta o e zemër. Coci, fuck you. Faleminderit shumë, ishte kjo intervista jonë e radhës me një pjesëtar të familjes. A muna me kry? A mund me nala? Po, po, muni me nalë. A, A, po shkojmë? po, A unë nxeve, ha? po, po, faleminderit shumë. Që unë ta kthej, që, që. Që. Faleminderit. E që, që, po i mirë ka ke mëre, e? Zot, sa mi trek ajo mikrofoni. Për ne me, Pasha zotin, faleminderit po. shumë. Shumë spikere e mirë ka ke. Shumë Vallahi, faleminderit, edhe po. ti je shumë e mirë. Po, zotit rujt për e mirë ka ke. Atë, ma herë që këceva. Po. Atë, kur të më qetë që atë shkruje Gjyla, Aha. po të puri vallash. Anite, a ke më Po, qitë? po, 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 mos tani, Edhe po. atë intervistën që e përshëndet atin, atë shoqen tem se vjen, që të që atë se pëlqen pi natit, ajo që ma koj nati i badeti, pri natit sojna. Për Po, ne me, zoti, po, Po, Allah. po, hajtë se mos tani se kom e ta qitë. A më qetë? Po, vallaj, pasha zotin. Ani qa më bën më re? Qe, kur gjo, sen apo ma këqyrë filxhani? Po, filxhani që shta shku ta këshirë. Qa ki diçka se në stres je? I... Po? Qa Po kimi? ke dashuru më re? Që t'ka do një zemër gjysa e djegën e, po të vlën zemër, a... Qa po dojka një djalë shumë ty? Për një me, a? Pasha zoti, ko ka që këtë djali, të që shumë ka dalë, si kur i vjerën bem, ko ka edhe, i pas ka dhe vesh të mëllaj, që të po reka. Që po dojka shumë, shumë po dojka. Aj, beti ta gjul, gjyli, kjo është aj tonisti, edhe është i shkurt edhe s'ka perspektiv. Kështë po mëna një shkurt? I shkurt, dhe. A, shkurt, ani. E, tjetër sen, ti ko ke shumë e dashurume. Po ngom, ngom, a po the që të najsen për krye redaktorin? Krye doktorin? Krye redaktorin. A, po, që të që pedojsha? Po, Mm, Për shta po puna? pak. A ti shka do këtë një karrik, sa e pas ka pozitën e madhe. Po, Mm, veç nuk ka ka krye djalë për ty. S'kisha thonë. Për një Për me natë pinë ja. rajka, për natë pinë rajka. E pas ka një asistente plavushe, flek të bardha. Po, E po. ka atë një e madhe. po, E, po. Për natë përshika me ta, me shuqe të Për një me, a? U që ka la peru, mos ta përë, mos ta shoh. Që të një dëshirë, që të një dëshirë. Me cilin kesh duhet? Me qëta. A me nove dëshirë? Po. Lëpije tash gishtin. Uf, s'kisha thonë. Ma mirë kthehesh aty na djali që po e kam pem vjerën. Që ai me vesh mëdhaj. Ë? Qëre? Jo, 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 s'po të plotësoj ka kjo dëshirë. Jo, se ai po të shte ka me vujt. Mm, Po, një me a? Jo, më çfarë ti. Edhe ai s'pas kam pas kam me hup edhe punën. Pas femnave, pasha zotin ka kalaper. Mm. E, apo jesh këti kati të tesha që i kam bo gati për kanagjeq? A ti po të mira i kanë bërë, dhe shpërdhej edhe ti. Që sa mirë më rrinë. Po, Hajde, jo. hajde ti kalzi, hajde. Hajde, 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 po të mira. Really? Yes, of course. Come, Aja Sit down here, please. Oh, thank you. Hey, Arzi. Sit down. You know, këta politikanët e Kosovës me xhipa zi, edhe unë fola me ta, krijova një marrëdhënie reciproke, po ata po thonë këto senet e Skënderbeut do të më marrë nalli mi rujt në mënyrë shtetërore. O shec, a di kush ardhë? Hajde, hajde se jenë këta politikanat që dalin në televizor, krejt. Jenë po dojnë me dalë fotografi me neve. Hajde se në përshkrimin me teshat e kanal Gjegjit, që kena me dalë fotografi me ta, e kena me na qind lajme. Hajde. A thash bre lek djali jam, mos e po të molle. A për se këta s'janë si ujqt, po çfarë shtetnore këta i kanë mi morë mi shit, more. Kush bre mi shit? Qëta qenat që mi ke prue në borë. It's okay. God. Se këta jo si ta kanë shit Kosovën, mu këta të dhe vorre t'i shesin këta Ka dalë më mos e nxjerr njëri ku je të shku ek. O, Aja This is going. Oh my Motherfucker. Nothing. Can you explain me what is going on Nothing. here? My uncle celebrates for New Year. Oh, but this, today is not New Year. You, for my uncle, every day is New Year. Oh my God. Whoa! Do you want to come to see my uncle like commando? Okay, I'm so frightened. Wait for me. Wait for me. Vallahi boll rrezik bre sheq është. Sekretori permanent, u më tha që krejt politikajt e Kosovës me pozit e me opozit janë bashku edhe kanë me dos marrë me na i marrë këto sene. Bile keme poti nesër në mëngjes ku të vinë me ushtri e me polici dhe kanë me në rretheku qëto. Se ja kanë një erën dukatit, nuk nale në sheq. Po dy eja të vje, bre, mësues, dy eja të vje. Po çka muti po thue me boti? Po me bo nej plan bre sheq. Po çfarë plani e mësus? Pa e përshe që qeveria t'ka jep ultimatum. S'ka ma plan, do të me luftue. Rrënof fisnike. Hajde. E kam një ide. Hajde pa. Po lek. Kis po pa lidhje. Fol bre lek, fol. Jo, po çfarë? Po po bre mos vjen keq? S'është njëri. Kallzoj bre Fucking- mic, bare, mo është nuk është. Ide bajat, Makin, pa lidhje. kakin, Kallzoj mic. Po po, po në lek. Nga më lëshish. Qa kemi bo? Mos i çka po shë. Ani mësus, qysh jeni? Fol. Apo të ngojnë nxënësat? Mirë bre, mirë. Apo ki streset? Vallai ballve gjyl. Po t'ja bishe për ti ditë, jëm tha, jëm tërë, ashtë jëm bo. Po vallaj se që edhe na po kep shumë stres, se na bo të famshëm në për televizion, në të jep intervista, në për gazeta, në për zane, që është vështirë me koni famshëm, sa stresi. Pasha zotin, mi hipi Facebook në ditë. Para më në, edhe ati fete janë joga, ma kish shu ftesën Facebook me bo në shoqe, edhe se pranova, ishte shlet pret. Allah, hile bre. Po pasha zotin. Beso, unë Jakupit, ja kom qu që tri ditë ftesën, as si më ka kthy. Po, jo, në Jakup Krasniqin mo ti, kam shok. Jo pasha zotin se pa hile ja kom bo Që më Jakup i bërë Krasniqin. ma i laps edhe i një letër, shpejt gutu. Të po që kam unë letë. A i ki? Gat. Tamam. E, u i lumi, Allah, valim njerës. Mos i kitë nxënësave. Jo, jo. Lek, shkruaj e plak. I doshtuni e djoli, nipi jam, edhe djoli likit, Luan. Luan për Alena, Kom vendos me Alon emrin djalit Luan, edhe pse ai Alon nuk ekziston për në të ardhmen. Pse për një arsye, se i pari jonë e ka pas emrin Gjergj. E unë po du djalit tem Milan ndryshish emrin si Lion, mbreti i xhunglës. Luan, po më duket shumë nice. Por a rikupt, Isholla e peret, e mërton, Thanks, Haxhi. për në po shumë ishë. Lek për hajt, për hajt. Hajt, për hajt. A është djala cik? Për arë lutëm, djol, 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 bënja nipi për arë. Për hajt, Për hajt. e gzof. Inshallah. Thanks. Se çfarë ti? I doshtuni e nipi jam e djoli likit Luan. Po ta shkruajm këtë letër, Masi jem një situatë shumë të vështirë, edhe pa derdalje. Vështirë me e në fund. Nice. Në mësues, bravo, fanar i dijes. Ashtu si atëherë, edhe sot, Shqiptaria është e mushën me tradhtar, me hajna, e me hijena, që nuk e duen venin e vetë, po veç këqyrin me bjell edhe me poshnue. Kështu që, në qoftë se në kohën e tua, unë nip jam e djalë i Likit. Tu shpresu shumë që në kohën tonë ky popull ka m'u kthjell, ka me dashtë veten, shoqëshojnë, Po ta lom këtë kuti amanet. Por i dashtun Luan, nëse edhe në kohën tonë do të jenë keq shqiptarët, mos i nxjerr këto gjona në shesh. Po lejo amanet fëmijëve tu, e ata e t'jau lojnë amanet fëmijëve të vet, derisa ky milet të kthillet e të vjen veti. Me dashni të përshëndet gjyshi yt Sheqa. Si dhe të don babi yt Liki. Peace Luan. Urimit i bashkangjitet edhe gjyshja jote Gjyla. Ue ta hong gjyshja Lucit gili gili gili. Ue hong shkirvjetat. Jes kukusyni. Mirë, mësues. Mirë. T'lumshin durt, ulu edhe qetësi. I madhi Skënderbe, prej dheut nxirrëm, e në dhe po të shtim apet. Po ishalla Zoti i bje do ditë ma të mira, e shpirti yt e i krejt martirve shetitet mi këto toka të lira. Se ty ben keq ashe, hajni edhe korrupsion. Jo. Veç pak, veç pak, ka dole. Qa është më një Të shti këtë senin. Që shajën, mi të shajën. Edhe djalit të se së m'dihet mu jam plak i dhu në mes dushkut o i kumëll, nër qatë kumëll o çelësi i këtij popullit. Kumëll e amël ka më bo. Bënja, bënja me këtë hekën që të tuk tuk. Këto me ma vadit ditë për ditë. U kry. Qashtu. Peace. O qumë. E qani edhe katole. Ti kërkuj asë një fjolla në një të. Qashtu. Po piksa, edhe një sen ta tregoj. Nëse mami yt o coci, atëherë ta dish që Liki dhe coci janë dashtë deri në pafundësi. E kom dashtë mamin tënd, kanë qenë shumë cool, edhe kemi ba jetë shumë ndryshe. A nëse nuk është, motherfucker coci, fuck off, ti nuk je mami i djalit tem. You know, bye bye, mos lodhi me kësi sene, kiss.